Këtë youtuberin që më ka ronë sy edhe e kum njof kështu që ka bo video, që thirret Arizon R, e ka pos, të tash ju ka ndryshu emri, shqipe, që shpe vrejni, edhe moti ka bo video kjo që shpeshini, që në që se shkojnë tash të kanali këti, është ketë me emër tjetër, edhe ndoshta jeni të pyet se çka ka ndodhur me kanalin e këtij. Mi tregu drejt, unë e kum përcjell këto ma herët, edhe jeni të i po që videot janë ende këtu, por që kanali shpevrejni është shit. Gjo që e ka konfirmu edhe vet youtuberi ky Arizoni, që ka qenë me një postim që e ka bo video, nuk e di që ka bo, veç më ka dalë aty në Explorer edhe ka thonë që një herë ka kërku dikush me ble edhe pastaj e ka ble dikush, si që përshqet qaj që ke aty të fol në dy videot e fundit me emrin Kudo. Edhe në po më vjen, bro, shumë keq, tash me një onë, shqipe, unë s'muj mi përzi askujt se qa bën jetën e tyre, edhe e drejta e ti është e drejta e juve, e gjithë kujt në botë, çka të dën me bo. Hamo thjesht, po nina keq që një youtuber, edhe që 8 vjet në YouTube ose ma shumë, edhe që ka grumbullu, shqipet e mi, aq shumë views sa që jenë toj po 76 77 milion views, sa dhe me thonë prej 2017-ës, dhe me thonë i gjithë ky mundi e gjithë kjo punë me 117.000 suba thjesht me shku aq me përfundu.